Çka s'ni njeri. Abedin, pi Haraçinës, a? Lind e rrit. Edhe hala që aty. Ama u kon një radio, Haraçina. Hala është. A është hala? Hala është. Edhe që e kanë pos një si, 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 si një efekt, si një jingle, do me thonë, Radio Haraçina muzikat popullore, ne edhe unike një gotë të thy. Në radio me shti ato gotën që thet, kisha dhe me, kisha u kallë be edhe në radio, edhe gota të thy, po. Edhe ke pasë jingle Haraçina, Çina, Çina. Po, ajo kështë me efekt me dhe. Me eho, me eho, po. Shaka be nëjse në kalzu për atje. Sen uj s'kemi. Shqiptari tu anku me njerë, di. Ta në të këshija të vlla. Jo, mirë, lezet, qetë, vendi Qetë në Haraçina? Po, pasha zotin, një rahatu. Janë rahatu, po, e me ndrojtë. Jo, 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 këshyre, do me thonë, krejt problematikat që janë konë sen, në burg janë. Po e gare. Ku po do të shku po shem diku më qetësun, Haraçinë pa bësh, po. Po, me dejtë nga në dona për masë. E, qef me nejt, me dalë në mahallë, kërkush s'po gjuhët, kërkush kur gjo, hiç. Gjithmonë ka pas problematika në çdo. E, mal pa ujk s'ka. Qashtu është. Po, a, o shkon përpara, mas luftës, o, o, o dit pak si ven ma, Ma i trend. Qashtu është. Po, është qetësu, janë Gjeneratat e reja janë civilizu, civilizu që po thu. edhe kanë dalë, kanë pa, janë shkollu, kanë përparu, edhe mirë është. Edhe për veti, se di, unë hala jetoj aty, edhe nuk muj me dalë prej atij vendi. Po. është shumë interesant. është edhe shumë afër Shkupit, e ki 12 po. kilometra. Qashtu. 7 minuta unë jam në punë, Ku ka me dalë, me jetu në banesë, kështu shpi, vlla, rahat. Me thonë Maqedon aty në Haraçinë? Ja, s'ka. S'ka. Ja, ja. Aty me llupë, me lypë. Maqedon, 2001, kemi trem. Por zotin. Po, pasha zotin. As një familje Maqedon. Ata shqiptarët e Shkupit për të morë të jo, të me të po. Ta garantoj që më është interesant një sen, që as një familje Maqedone nuk është aty. Do me thonë, as një njerë, për i lasë s'munësh me gjetë. Po kisha nuk është prek. As në kohë të luftës edhe është afër me xhaminë. Edhe nuk... E me të pyt, ka qenë shumë marakli në muzikë dhe na ka qitë shumë bakshesh edhe na ka ardhë të ankon është në Kolica invalid ajo, është i Haraçinës ai. Nëse, ha? Jo. Emini? Ha? Mos gabofsha, Emini. Emini? Po. Emini s'ka qenë pi Haraçinës, ha? I Haraçinës. I Haraçinës është, po, Emini. është. Se di është jeton hala, po. Ka qenë marakli po. shumë muzikë, na ka po, po. për muzika, veç e di po, po, kom ni, kom ni për to. Personalisht nuk njifna, po kom ni që është. Po. Çfarë gjenerate je Abedin? Ai, 98. Çka je tu thonë, bre? Po, pasha zotin. Djali i ri, më 98. Çfarë gjenerate je? 78. 77 babën e kam. E, bërë, Ja, det. Rreti. Ja zero për mu. 77 babën. Valloj Avda. King. Ti qërë ma shikën muë? Ka, ka 77, ama ti qysh, e ki pak kështu dhe Edhe zonin pak ma bas e ki, edhe mjekra edhe po të bën pak aty ashtu Edhe jam vesh, po. ashtu më thanë mu vesh sot. Po dhe? Në televizor, hajde me po sa kësene. Se me pandufe më konë shme, ja, të lujt, të lujt, me konë. Unë kom da më hecë. E kam ble një gërgërë. Na si keri, vërr, vërr, vërr. Edhe, sa po lu, tha fshije shpinë me gërgërë. E di çka gërgërë? Po, ja, vërr, vërr, ato trohat që i, tosha që i mle.